Do të kem në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Merin Maçi për më shumë informacion lidhur me seancën maraton që zhvilluar sot në gjykatën kushtetuese. Merin, të përshëndes. Një seancë e gjatë, maraton prej gati 5 orësh, ndonse ka patur një pushim prej rreth 30 minuta. Gjithsesi, cilat kanë qenë pretendimet e palëve në seancën e sotme? Po, Bruna, është vërtet, seanca e tretë për çështjen e teatrit vijon në gjykatën kushtetuese dhe teksa ka kaluar më shumë se 5 orë nga zhvillimi i saj, gjykata dhe trupa gjykuese ka vendosur për një pushim rreth 30 minuta. Në fakt, pritet që të zgjas akoma edhe më shumë kjo seancë, për sa kohë do të ketë edhe parashtrimet nga ana e pretenduesve të tjerë apo palëve në këtë çështje të përfaqësuar të bashkisë, por edhe të qeverisë, të cilët të paktën janë paditur nga presidenca por edhe alianca për mbrojtjen e teatrit. Fillimisht ka qenë pikërisht zyra e presidencës e cila ka parashtruar pretendimet e saj lidhur me dy kërkesa apo dy padi, të cilat i është drejtuar gjykatës kushtetuese, sa i takon pezullimin të kalimit të pronësisë nga Ministria e Kulturës tek bashkia, si dhe pezullimin e ndërtimit të godinës së re për një procedurë e cila të paktën sipas presidencës ka qenë e paracaktuar për t'u dhe në një kompanie private për cilën është miratuar dhe një ligj ky i cili të paktën si pas këshilltarit të presidentit Zoti Bledar Deviçaj ka qenë antikushtetues dhe pikërisht nisur nga këto dy shkelje të pretenduara nga kreu i shtetit Zoti Ilir Meta. Ato kërkojnë që të paktën procesi për veprimet që po kryen sa i takon ndërtimit të godinës së re të pezullohen deri në një moment kur gjykata kushtetuese të ketë të shprehet. Pothuajse në të njëjtën linjë kanë qenë edhe pretendimet e Aleancës së Mbrojtjes së Teatrit të përfaqësuar në këtë çështje nga avokati Adriana Kalaja, ndërkohë që tashmë vetëm pak minuta më parë ka parashtruar edhe pretendimet e saj edhe përfaqësuesit e kuvendit, të cilët në këtë çështje janë paditur të paktën nga presidenca lidhur me miratimin e një ligji special për cilin kreu i shtetit pretendon se teksa e ka kthyer atë në parlament për ta rishqyrtuar, nuk janë bërë të cilat Zoti Meta kishte evidentuar se duhet të rishikoheshin nga ana e parlamentit dhe për këtë arsye sipas tyre veprimet kanë qenë antikushtetuese dhe ka qenë një procedurë e cila ka qenë e paracaktuar që nga kalimi i pronësisë nga Ministria e Kulturës tek bashkia, por edhe tek paracaktimi sa i takon kompanisë që do të ndërmerrte dhe ndërtimin e godinës së re. Ditën e sotme të paktën edhe pse seanca duket se do të jetë dhe do të vijojë për orë të tëra, pritet që trupa gjykuese të rigjet për një vendim të paktën për një nga kërkesat e palës padice, sa i takon në pezullimit ose jo të veprimeve për ndërtimin e godinës së re, deri në një moment kur gjykata të shprehet, pra gjykata kushtetuese të shprehet, ndërkohë që për pretendimin e dytë që të kemi dhe të ndërtohet një godinë të paktën siç ka qenë ajo ekzistuese e teatrit vjetër kombëtar, pritet që gjykata të kërkojë një datë tjetër apo të saktojë një seancë tjetër pikërisht për të shpallur vendimin e kësaj pra, e këtij pretendimi si nga ana e presidencës por edhe nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit. Kjo është një nga ato çështjet më sensitive Merin, me një vëmendje të madhe mediatike që pas prishjes së saj gjatë vitit të kaluar që u pasua më pas me protesta dhe proceduralisht si vijon më tej le të themi kjo është seanca e tretë. Pritet të zgjas shqyrtimi i saj në gjykatën kushtetuese derisa të merre dhe vendimi final. Të paktën edhe nga seanca e sotme duket se kjo çështje do të zgjas, do të jetë në një ditë tjetër kur do të shpallet vendimi përfundimtar për cilin edhe Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit por edhe pala e presidencës ka kërkuar në fakt një vendim lidhur me këtë çështje, e cila në fakt trajtohet pas më shumë se një vit e gjysmë për shkak se gjykata kushtetuese vitin e shkuar nuk ishte e plotësuar me anëtarët për të trajtuar çështje dhe për të shpallur vendime të tilla dhe në fakt ditën e sotme të paktën trupa gjykuese do të rriqet për të shpallur një vendim, besojmë vetëm për një nga pikat. Megjithatë, seanca e sotme do të dhe orët në vijim do të na tregojnë edhe do na
shfaqen edhe një panoramë më të qartë sa i takon mënyrës se si do të veprojë gjykata kushtetuese për një apo për dy nga paditë të cilat janë depozituar në këtë gjykatë nga ana e presidencës, për cilën është bashkuar dhe Alianca për Mbrojtjen e Teatrit. Por të paktën seanca për shqyrtimin e dhe parashtrimeve nga të gjitha palët ditën e sotme pritet të zgjasë deri rreth orës 20 të mbrëmjes dhe nuk dihet nëse do të ketë një vendim për një nga paditë apo për të dyja apo nëse do të kemi dhe një shtyrje të seancës, pasi duhet thënë se kjo është seanca e tretë e cila zhvillohet pikërisht për trajtimin e kësaj çështje mjaft sensitive, ashtu siç edhe ju e thash, siç është prishja e teatrit, por edhe kalimi i pronësisë nga Ministria e Kulturës tek bashkia. Merit, falenderoj shumë për informacionet që përsollet drejt për drejt në studion e lajmeve.